Sekretari i jashtëm britanik James Cleverly paralajmëroi ditën e sotme se kërcënimi nga programi bërthamor i Iranit është më i avancuar se kur më parë. Në konferencën ndërkombëtare të sigurisë në Manama Dialog në Bahrein, ministri i jashtëm britanik paralajmëroi për kërcënimet ruse dhe iraniane ndaj sigurisë në lindjen e mesme, teksa theksoi gjithashtu përdorimin nga Rusia të dronëve të furnizuar nga Irani. Armët e furnizuara nga Irani kërcënojnë të gjithë rajonin, tha deputeti Braintree në Manama Dialog. Deputeti theksoi se është i vendosur që punoj së bashku me miqtë e tij për të parandaluar kërcënimin iranian. Britania është e vendosur të punojë së bashku me miqtë tan kundër kërcënimit iranian dhe armëve kontraband, tha ai. Në fillim të kësaj jave, Britania e Madhe vendosi sanksione të reja kundër Iranit, të cilat ishin të lidhura me shtypjen brutale të protestave që shpërthyen pas vdekjes në paraburgim të 22 vjeçares Mahsa Amini. Ndërkohë, drejtori i përgjithshëm i MI5, Ken McCallum, ka zbuluar se agjentët e inteligjencës iraniane kanë vënë shënjestër individ në Mbretërinë e Bashkuar, të cilët ata i konsiderojnë si armiq të regjimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.